tema e radhës kur një jo musliman na jep selam. Pejgamberi sa ka thonë, nëse ju japin selam i tharët e librit, jo muslimanët, kthejani wa aleikum. Pyetja jam është. Nëse të jep dikush selam, pe jo muslimanëve, tash pyetje ku bëj. Edhe thot assalamu aleikum wa rahmetullahi wa barakatuh, ose assalamu aleikum wa rahmetullah, ose assalamu aleikum. Çush ja kthejmë na muslimanët? Wa aleikum. Bosti hadithit, wa aleikum. E a ban mi a këthy, wa aleikum assalam, ose wa aleikum assalam wa rahmetullahi wa barakatuh. Qështë ta ja paj mi a këthy dhe te? A ban, as ban? A? Pse ban? Që kjo e fort ke, pse ban? Pse ban? Po? Po, e ku ka argument për këta? Argumentet përgjithshme shajkenia mos po të kujtohet diçka kështu detajisht. Është hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe Aisha që është në hadith. Që jep ai jehudia selam Muhamedit sallallahu alaihi wasallam që ja ndryshon kuptimin e selamit. Që hadithi ka orë që e ka ndaluar, që hadith është. Po, edhe? Që e ka ndaluar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja kthy ka thonë ktheje veç wa aleikum, a nuk i mjafton. Po. Po, e tani çka po do më nxjerr tek kësaj apo? Po do më nxjerr që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka thonë se ja kthy selamin, por ka thonë ktheje çfarë më që ka kthy ajo. Mjafton. Mashallah mirë. A? Po, ky pe nxjerr tash peçit i hadithit. A pyetet ti për çka pe ndalon, për çka? Jo, mirë, shumë mirë është. Ky po thot, vllau po thot që nëse pejgamberi sa më ka thonë shokëve vet, ktheni wa aleikum, ka qenë kështu për arsye se ata e kanë deviju selamin. Ata si kanë thonë assalamu aleikum, për kanë thonë assalamu aleikum. Vdekja qof mbi ty. Amo e kanë thonë pak si shpejt që më menu mos as selamu aleikum. Po, e kanë thonë assalamu aleikum. Kanë ardhur jehuditët dhe kanë përshëndetur çdo pejgamber alayhis salam. Edhe pejgamberi ka thonë wa aleikum, edhe juve. Apo thoni vdekja, apo thoni selami, edhe juve. Kurse nëse e kuptojmë çka thot atëherë, nuk është i njëjti rast. Sipas çitis sharimi, nuk është i njëjti rast. Kjo është mendimi i çështës pjesës dietarëve. Ka do dietar tjetër që thonë që duhet veç wa aleikum. Bazë të hadithi. Po më saktë është kjo. Nëse dikush t'jep selam, qartë, mirë, e kupton që po t'jep, ktheja ç'është t'japin. Dhe kjo thot Ibn Kaimi është pe drejtësisë të Islamit. Për arsye se Allahu thot Kur'an, wa idha huyyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Nëse përshëndeteni me një përshëndetje, kthejani më mirë se ai, më shumë, që e shtojmë na musliman zakonisht një më shumë, ose kthejani çashtu. Çashtu kthejani. Dhe në këtë rast i e përshëndet me përshëndetje, e ke kuptu që është përshëndetje. E që kjo hadith çka më bë, hadithja që tha vllau, që kjo hadith që ka ardhur çeto, nëse ju përshëndetin i thartë e librit, kthejani wa aleikum edhe juve, ka për qëllim çit rastin, për arsye çit hadith pejgamberi më ka thonë çit rast. Çit hadith pejgamberi më ka thonë çit rast kur ka ardhur ai personi dhe i ka thonë ai jehudia, ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam assalamu aleikum, vdekja qof mbi juve. Dhe pejgamberi ka thonë wa aleikum dhe ka thonë pastaj çit hadith. Nëse ju përshëndetin i thartë e librit, jo musliman, thoni wa aleikum. Domthon, nëse ju përshëndetin me një përshëndetje që nuk kuptohet, ose ka ndonjë mendim të keq, mendim të gabum. Ky është njëri prej mendimeve dietarëve. Ka dietarë që thonë pavarësisht që përshëndetin, i thoni vetëm wa aleikum. Që për me qenë edhe na domthon dijeni. Po çu ky duket me qenë mendimi më i saktë. Çu ky mendim duket me qenë mendimi më i saktë për arsye që Islami nuk na ndalon me përshëndet askënd për njerëz, sidomos kur ai ta të përshëndet në mënyrë normale. Edhe ti ja kthen përshëndetje. Për dietar ka thonë që edhe nëse thot ai jo besimtari thotë selamu aleikum wa rahmetullahi wa barakatuh, ti thoj wa aleikum salam wa rahmetullahi wa barakatuh. Nuk ka të keq, gjëja se është formë përshëndetjes. Kurse dietar ka thonë, nëse këtu është temë tjetër, nëse ata të përshëndetin të parë, ti përshëndeti i pari, këtu nuk e thu selamin. Këtu s'janisti i pari me selam. Po mundesh me thonë tu gjatë jeta, ai mirë ose diçka, përshëndetje normale.
po me selam ju. Ti nuk ja nis me selam për shkak se pejgamberi sa ka hadith tjetër që ka thonë mos i filloni tjerëve, domthonë jo besimtarëve me selam. Mos e filloni ju. E nëse ata ju përshëndesin, ju ja u ktheni pastaj në bazë të kësaj përshëndetje. Ve aleikum selam. Edhe kjo përrok mirë pak, edhe në dha është ai mirë, edhe ti ja kthen çto. Edhe juve që ashtu. Po. Po që ka thonë ai mirë për mua, edhe unë po them mirë për ti. Po. Në që ka thonë keq, edhe unë po them keq. Ti po thu, veç wa aleikum me thon. Veç wa aleikum e rrok të dyat, po. A më ku ja kthen ti komplet është respekt më shumë. Po. Allah dhe mos miri.